Përshëndetje Joq. Jam një banore e Rrogozhinës që bashkia sot më ka marrë më qafë. Bashkia e Rrogozhinës dhe unë këtu te ky vend këtu kisha një kontinier. Kisha një kontinier. Më thanë që hiqe dhe shite për hekra dhe më lanë jashtë, bashkë me fmit. Tani, ne jemi smur, kemi flejt në qiell të hapur dhe unë nuk kam ku të shkoj më përveç se ke ju, të drejtohem. Jetesa ime te kjo barakja që e kam bërë pardje, është një vend i pabanueshëm. Një erë të fryrë do më zërë me gjithë kalamajt për poshtë. Unë jam një banore e lagjes 2 Nëntori dhe më gënjeu bashkia, më tha hiqe kontinierin, sepse do të bëjmë një dhomë e kuzhinë, tani unë nuk e di pse po më gënjejnë në këtë të ftohtë çdo darkë po më lejnë për jashtë. Unë nuk e kuptoj pse. Tani të vënë dorën në zemër ata për fëmijët e mi sepse unë s'kam vend tjetër ku të shkoj.